Përshëndetje të dashur shikues të Gjesit dhe ju të të shtatë. Në kuadër të rubrikës sot po gëzojmë një zemër, kemi ardhur këtu në tregun e Ferizajt me gëzu disa persona. Gjërat ushqimore që i blejmë dhe nga një zarf do të jenë si dorat për ta. Unë tani bashkë me kamermanin për parimin do të gjejmë disa persona dhe ja ndejmë paktën ditën. Tani bashkë ne po shkojmë dhe po i gëzojmë ata. Hajde. Sa ke bo? A me sa shkam dhe i skirë e... Sa e ki me që u dhe i stacioni? Dhe stacioni? Po. Sa do më do? Ja, sa. Një euro. Një euro, hajde. Një mën. Vesh një thes mil kam me qitë. Opa. Kja shkar dhura për pak. Qësh për kalan t'ja, për lullësh? Sa vjet i ki? 32. 32? Sa antarë një familje? 36. 36, ja, po punon e kosh për shpisa, jo? Valoj jo. Jo, ja. Po se ki ranë? Ja, jo, që të alo, sot dush. A, nështë e kika. Nështë e oto, në mirë është. Ma vesh pak, pritve, ta baj pagesin së të. Sa ta një eura? Jo, pa porë, s'ka kuptem. Të që të unë e banë. A ma qëllë vishë pak së tofë, visa t'i gjoj përët. Në që nërë, për ty jënë. Po, mirë. Aloj që shpërbliv, lo vë jamë. Aloj që shpërbliv. Falëmire shumë, lo. Hajde, nëso e shkonë shpe. Falëmire shumë. Po shanja një jamë zdil. Aloj që shpërbliv. Amin, hajde. Aloj që në rrë. Amen. Sot diçka më thon. E sigurt jos që ne u kujtoj. Ai zotë trut, mos u lav. Allahu shpërblej. Hajde. Ditën e mirë. Hajde. Falënderit Allahu. Mirë është. Vetë të thas mirë, 25 kilo. Një. Po vetë njëmën. Të cilën ka dhënë? Po, sa? Po vajza. Jo s'm vajza. Sa sa ti lësh skalide? Sa një gjys? Se pak larja. Hajde se dy ti hapi skalide. Dy, dy, dy. Hajde, am ne më me çut. Sko lirë, ja, sko lirë. E qa dhe me qitë? Kullaj, ha? A, oke, hajt. Një dhe stek me ju. Sa në tojë një familje? Kater. Kater? E, në sko një dhe stek me të gjoj qëto. Sko lirë, bre. Sa për i fitan ma nga ditës? Sa i fitan? Ndo e qëtë e shkipë në të po. Sa? Së po ka, a? Vejrës për ma. Vejrës ma shumë. Ha, da më një mënë të... 5 euro. Sa fëmi i ki? 2. 2? Ale, ti rujtë zoti. Një unë e kime që ushë një unë? Vishë një unë se djetërin së peqaj heqë. Ka peqaj? Lej se qaj vetë. Lej, lej, lej. Jubje? Qaj. Petë vishë pak. A ma qëllë stohë besës? Qëllë vishë pak stohë? Qëllë sa t'i gjoj përët. Për ty janë. I ki dhërat për mërgjim të avi. Zotë i trujtë. Ate të përqohë. Një shëngë. Ate zotë i trujtë. Një vishë shumë të kitë. Ate. Merë i stohë shkonë shpe, për ty janë. Ate. Zotë i trujtë. Jo, për ty janë. Ate. Kalam njërë. Ha? Jam i Skënderajt. Dhëratën e kipe i mërgjimtarëve. Ti shkëtia dhe ti, e sen i kipu. Ata i kime sen. Ata i kam vlasni i kretë. Shumë. Hajde, respekt, zëtë të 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 Apo shkon? Apo me ebë një paket, lo? Amaj? Ej, falem dhe ishtë.
Po, respekt. E qesën... Mos më log mili. Sa antarin në familje? Katër. Katër? Sa pinxer ma na ditë e në mujta, sa? Po, a? A po ma një mja dal? Po. Dalë vish pak. Dhe ca në e pasnë. Dalës. A ma qelë sto me dhe sa të nxirë? Nere qelë sto. Dhe sa të nxirë ishtë. A ki ti ma me mi bo? A? Mi bo. Ki a? Për ty është, për mërgjim të orëve ki. Respekt. Ame, merë këtu, merë e shkën shpe. Amen. E të shpe e pusha. Ani minirë. Ha, zotit rrujt. A u lathit? Ani mi dire qko. Po të këtë në trafë më bërë. Jo, be. A po lodhë shqeq? Sa ki i dhe të stacioni? Sa të ujshve? Sa ki i dhe të stacion me që u? Sa të ujshve, Allah, sa të ujshve. Sa të ta shpirë ti? Në euro, dy. Sa të ujshve, heshme sani? Ti bukurër, sa ki? Në euro? Sa i kam pa gjatë dhe të që u? Sa vjeti ki? 12. Sa antarë një familje? A ti po dush me punu për ta? A së përnë kërkusha? Jo, më si gra, për eqë pak, dhe i sa të gjoj porët se. A ki ku kanë së gjanë Prishtinë? Mera qële e sdo, të kanë që ku mërgjim të ordi qka. Qo t'i bukur është? Të dhëratë me mërgjimtarëve, ka e të pusi bukurë, shuri për të dhëratë. A ma faqin e. E përshën shkullë? Cëtë në klasë? Qa është të? Që ki janë? Zashë bisarë. Hajtë shpio. Hajtë bukurë. Hajtë kalemi. Amin, hajtë kalemi. Respekt. Hajtë. Halalik. 90 mil edhe 2-3 kese që ato. A më një manë të thot? A këtë këtë një. Sa antarë, lejtë e fqyna bashkë, fretë. Sa antarë një familje? Ha? Sa antarë një? Sa e vetë, jam e jetima. Jetima? Po, a? Po, a me në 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 këtë. A po, a në lëjtë të parë atë diçka që ato. Sa po mund e shmi nëzirë, me në ditës? Se s'po më dhej s'kjeri, do t'u qute që atje. Jo, jo, këtë e shërë, ka shëgjë. 5 euro? Po, atje të qëto qëtoj. Ja? Një dhërë dhërë që ku pëj. Po, a? Edhe me dhërë dhërë në përpuna, na? Po, shërë, dhe t'i kohë të këtë një dhërë. Na. Qëtë ma sobe, dhe t'i marrë dhe porë i së në gjepë. Dhe t'i gjoj. Qëtë, qëtë e këtë? Për ty është? Për ty. E mërgjimtarëve e ki, dhërat. Zotit rrujt. Mere e shkon shpet. Pusha. A, e shtenin gjep. A mund është mi grokë sëra? Hajtë, këto e së shpia. Në shka, amen, hajtë. A, shka, pusha, hajtë. A, e lullë, që më manë? Që vëllë. Sa ki i dhe të stacioni, mi që? Vëllë, një euro. Një euro? Hajtë, veq i kam ka gja dëbre. Bjen ka gja shumë me shku. Leku licën qëto. E le qëto qëto. Që është më kanën te? Allah që. Sa po mund është me fitu me nga ditës? Allah. A po lëllë dhe shetë? Allah, jo pa. Moj e vishë pak qëto. Sa fa në eura? Ma lira ban? Se kam ka gja të? Ara së qëllë të të shpër ditë. Këmë falit një. Më zgjeran? Ta? Mëse ki i ranë shëtë? Ja, bia, falim një, shola zëti të nukë. Shumë falim një. Qërë ma qëtë letër i shpakurë, dhe të sa të gjoj porët. Na, i shpakurë. Falim një.
Faleminderit. Shumë zoti të. Shumë zoti të. Me fëmijë me keq. Faleminderit shumë. Faleminderit. Allahu e ndihmoj.